Kështu që faleminderit shumë që keni ardhur sonte këtu dhe po ju kaloj babi lujin tani. Pyta shumë vetë në për tavolina që thohet në të raste, asë kush se dite. Unë si me thonë, se në nësumë me thonë... Merën thane, grashe e dynia, e për kësime, unë ju arshka, që si t'i bajet me shkodra, aron shkode, oj të marësha. Merën thane, grashe e dynia, si që e mi të vazhdojnë një vaj. Shai, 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 shai,